Përshëndetje, zemërimi nuk troket. Ai hyn thjesht, ashtu si një i afërm që e ke paralajmëruar të presë në korridor, por që megjithatë shfaqet në kuzhinë duke të pyetur pse nuk e bërë ende gati. Është një emocion i përditshëm, aq i zakonshëm sa që ndonjëherë e marrim si pjesë të dekorit të brendshëm emocional. Dhe sigurisht, në mënyrë krejt kontradiktore, ne vazhdojmë ta shohim si një shenjë dështimi personal, një thyrje të vogël të figurës tonë të qetë, të ekuilibruar, të pjekur tashmë. Por në të vërtetë zemërimi ka një histori, shumë më të gjatë, shumë më të vjetër se çdo mirësjellje shoqërore. Ai nuk është shpikje moderne. Është një mesazh i lashtë që trupi përshpërit me zë të lartë, sa herë që ndjen se diçka nuk po shkon, se një kufi është shkelur, se një nevojë është lënë pas dore. Sidoqoftë, në vend që të dëgjojmë se çfarë na thot, ne shpesh e qortojmë. Ironike, apo jo? Kur zemërimi nis pa paralajmërim, gjithçka mund të jetë në rregull, po pini kafen tuaj të dashur, po përpiqeni të jeni konstruktiv, po bindni veten se sot do të jetë një ditë e mirë. Dhe pastaj ndodh diçka krejt i vogël, një mesazh i thatë, një koment që të prek më shumë se ç'duhet, një vështrim i hedhur shkel e shko, dhe papritur brenda nesh dikush shtyp butonin on. Zemërimi fillon i heshtur si një rrym nën sipërfaqe. Ai nuk e shpall veten menjëherë me zë të lartë, ndonjëherë nis si një tension i lehtë në shpatulla, një presion në gjoks, një frymarrje më shpejt. Trupi e di shumë mirë më përpara se mendja. Dhe pastaj, pa u ndjerë, zemërimi rritet. Shpesh pa elegancë dhe pa pyetur veten nëse është i ftuar. Në thelb të tij, zemërimi është një aktor dytësor. Psikologjia na thotë se zemërimi është shpesh një emocion dytësor, një maskë, një kapele nderi për emocionet e tjera që nuk duan të dalin në skenë. Në të mund të fshihet turpi, frika, zgënjimi, ndjesia e mosvlerësimit, edhe dhimbja e papranuar. Po zemërimi është si ai miku që flet shumë për të mbrojtur mikun e tij të ndrojtur që ri në qoshe, pra trishtimin. Nëse nuk i njohim emocionet e para, ato që janë më të brishta e më të vështira për të pranuar, zemërimi shfaqet si zëdhënësi i tyre. Dhe meqense është një zëdhënës i zhurmshëm, të gjithë i kushtojnë vëmendje. Amigdala, ndes dritat, logjika i fik. Për t'i dhënë kësaj historie një nuancë shkencore, pa e humbur atë ritmin narrativ, sapo truri mendon se jemi nën kërcënim, dhe nëse kërcënimi është thjesht një email me presje të vendosura keq, amigdala aktivizohet. Ajo është roje e portës së mbijetesës, ndez sirenat, lëshon adrenalinën, rrit ritmin e zemrës dhe i gjithë trupi përgatitet për veprim. Amigdala është një kokër, themi, në formën e bajames, po shumë e vogël që ndodhet në mes të trurit tonë. Në ndërkohë logjika, ajo del se e ka pushim. Korteksi paraballor, arkitekti maturis i planifikimit dhe komunikimit të qartë, redukton aktivitetin. Me fjalë të tjera, trupi është gati për betejë, ndërsa mendja është ende duke kërkuar fjalët e duhura. Prandaj, në momente zemërimi, komunikimi ynë bëhet i ngurtë, i shpejt, i ashpër. Se kemi gabim sepse jemi njerëz të këqinj. E kemi gabim sepse truri po përpiqet të na shpëtojë. Trupi ka mënyrën e tij të tregimit. Zemërimi rrallë vjen vetëm. Ai sjell me vete duar të ftohta ose të nxehta, nofull të shtrënguar, shikim të ngulitur, frymarrje të cekët, frymarrje të shpejta, mendime që vrapojnë të parregullt sa ande e këtej. Në shenjë solidariteti, zemra rre më shpejt, muskujt tensionohen dhe trupi përgatitet për diçka që shpesh nuk ndodh kurrë. Përleshje, aratisje
ose një bisedë e vështirë me dikë që nuk dëgjon as kur është i qetë. Sipas Universitetit të Harvardit, një shpërthim i zemërimit e rrit rrezikun kardiovaskular për 40 minuta pas ngjarjes. Trupi e mban mend dramën më gjatë se ne. Zemërimi i papërpunuar është një histori pafund. Nëse nuk e përpunojmë zemërimin, nuk zhduket. Ai grumbullohet si pluri i mbledhur në qoshet e shtëpisë. Ai është aty, edhe pse ne nuk e shohim. Në marrëdhënie na largon, në punë krijon tension të heshtur. Brenda nesh shndrohet në ankth, stres, gjumë të trazuar. Ai është një zë i brendshëm që përshpërit vazhdimisht. Diçka nuk është në rregull. Por s'po e vë veshin, nuk po i vë kushtoj rëndësi. Në vendin e punës, zemërimi vishet me kostum. Njerëzit rrallë bërtasin në zyrë. Nuk është praktike. Jo se nuk e ndjejnë, thjesht e maskojnë. Atje zemërimi vishet në mënyra shumë më të rafinuara, me ton të ngurtë, me përgjigje të shkurtra, me ironi të hollë, si të duash, po, me heshtje profesionale, me emaile plot nënkuptime, pothuajse 1 në 5 të rritur kanë përjetuar zemërim të fortë ditën e mëparshme. Kjo do të thotë se çdo takim pune, çdo projekt i vonuar, çdo kritik zhvillohet në një mjedis ku njerëzit janë shumë të ngarkuar emocionalisht sesa lënë të kuptohet. Profesori Amy Edmondson na kujton se ekipet funksionojnë më mirë kur ka siguri psikologjike, ku njerëzit mund të flasin lirshëm pa frikë se do të gjykohen. Pa këtë hapësirë, zemërimi nuk shprehet, por ngjizet dhe zgjidhet jo me dialog, por me tension të heshtur. Kur zemërimi gjen hapësirë, ndodh transformimi. Interesante është kur dikush ta dëgjon, kur ka hapësirë për të folur pa u ndërprerë, zemërimi nis të tretet. Një koment që na acaronte, një vështirësi në bashkëpunim, një kufi i shkelur, të gjitha këto mund të kthehen në qartësi më të madhe në procese të përmirësuara në marrëdhënie më të shëndetshme. Por kjo kërkon kohë dhe mbi të gjitha kontekstin e duhur. Sepse po nuk është gjithmonë momenti për të shpjeguar emocionalisht pse një email i pafajshëm na ofendoi kaq shumë. Teknikat që bëjnë zemërimin të flasë qartë. E para, emërtoje emocionin. Ndihem i zemëruar, kaq. Truri e dëgjon dhe pushon së bëri skena. Etiketimi ul agresivitetin e amigdalës. Ashtu si i thonë fëmijës së brendshëm, të pash, ja ku je. E dyta, ktheu te trupi. Frymarrja është harta e emocioneve. Vëreni ritmin e tensionit, presionin. Trupi flet para mendjes. E treta, përdor pushimin 10 sekondësh. Sado e vogël të duket, mjafton që logjika të kthehet në linjë. E katërta, gjej nevojën e paplotësuar. Qartësi, respekt, njohje, kufi. Zemërimi gjithmonë flet për diçka më të thellë. E pesta, vetë më shpirtësia. Siç thotë edhe Susan David, fleksibiliteti emocional, jo kontroll i rrept, por pranim inteligjent. E gjashta, vëmendja e vetëdijshme. Nuk është për relaksim, por për stabilizim të sistemit nervor. E shtata, kthej zemërimin në komunikim, jo në akuzë, jo në sulm, por në kërkesë të qartë. Kam nevojë për më shumë qartësi. Më preku mënyra se si ma the. Do të doja ta riformulonim edhe një herë. Zemërimi bëhet mjet, jo armë. Zemërimi nuk është armik, nuk është as provë dobësie, është udhërrëfyse. Është një sinjal i fortë që diçka brenda nesh kërkon vëmendje. Kur e dëgjojmë, kur e kuptojmë, kur e shprehim me maturi, ai na çon në një marrëdhënie më të shëndetshme, drejt vetes më të qartë, drejt bashkëpunimit më të mirë. Por kur mbyllim gojën, kur e shtypim poshtë,
kur e minimizojmë, ai nuk zhduket. Thjesht pret në cepin e vet atje të errët, derisa të vi momenti i gabuar për të shfaqur. Prandaj herë tjetër që zemrimi vjen pa e ftuar, mos e përzini menjëherë. Ulu me të. Pyetje çfarë do, se në fund të fundit ai është vetëm një pjesë e vogël e historisë së madhe që po përpiqet të tregojë historinë tënde emocionale. Miq, këtë do të thosha në këtë video, ju falenderoj për vëmendjen. Nëse dëshironi mund të bëni komentet tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe në kanalin tim për të parë videon që e her pas here. Dhe deri në videon tjetër. Miru takofsh.